Në jug të Prishtinës, 10 minuta larg qytetit, gjenden rënojat e qytetit antik, Ulpiana. Mbi këto rënoja, dikur që ndronte I ngritur një prej qyteteve më madhështore dhe më të rëndësishme, jo vetëm të Dardanis, ku gjendet dhe Kosova e sotme, por I gjithë gadishullit balkanik. Ndërtimi I Ulpianës filloi para 2000 vitesh, në shekullin e parë pas lindjes së Krishtit. Mirë po ndërtimi të saj, I paraprin bërthamat e vendbanimeve që nga epoka e Neolitit të hershëm të mijëvjeçarit të 6 para Krishtit, e në vijimësi deri në epokën e mbretërisë Dardane. Kulmin e zhvillimit të saj, Ulpiana e arrin në shekullin e 3 dhe 4 pas Krishtit. Gjatë kësaj periudhe, ajo shëndrohet në një qendër të rëndësishme politike, ekonomike dhe kulturore, duke u bërë pika kyçe e përhapjes e civilizimit të periudhës së antikitetit. Po në këtë periudhë, Ulpiana gëzon epitetin Municipum Ulpiana Splendidissima, municipi I Ulpianës madhështore. Vendi për ngritjen e qytetit është zgjedhë, dhe më thënë, parasysh se ka pas pozitë të mirë strategjike. Ndodhë në udhkryqet që qonin, dhe më thënë, nga brendia e gadishurit balkanik, dhe lidhin bregdetin e Adriatik si ngudera me zdheun. Qësh me parë është studiuar pozita e mirë strategjike, si ngudera dhe ka pasë rëndësi toka e begat dhe më tënë për kultivimin e bujqësis, si ngudera edhe për rritjen e blikëtoris. Ashtu që ka qenë shumë rëndësishme minjerat që gjendën e fërsi. Edhe sot e kësaj ditë e eksploatohen, janë minjerat të arit, të argjendit, me edhe minjerat e metaleve të tjera. Si pas të dhënave, qyteti urbanizuar dhe I fortifikuar I Ulpianës u themelua në fillim të shekullit të parë, ndërsa emrin e mori nga perandori romak Marcus Ulpius Trajanus, I cili sundoi gjatë viteve 98-117. Gjatë kësaj kohe, Ulpiana fiton statusin e municipit, që në kuptimin e sotëm do të thotë bët një qendër rëndësishme administrative apo komunale autonome. Vetëm brenda mureve të fortifikuara, qyteti shtrihej në një sipërfaqe për 35 hektare gjysmë, pra sa 35 fushë të futbollit. Ndërsa së bashku me kastrumin, apo garnizonin fushor ushtarak dhe me paralagjet e saja, Ulpiana përfshinte një sipërfaqe prej 120 hektarësh. Popullsia Ulpianës merreshin kryesisht me tregti, agrokulturë dhe cektari. Aty përpunohej ari, argjendi, plumbi dhe metale të tjera. Prodhoheshin vepra artizanale, vepra të artit nga mermeri e bronzi, enë nga ceramika dhe armë nga metali. Ulpiana gjithashtu farkonte monedhën e vet autonome. Gjatë 60 viteve të fundit, qyteti antik I Ulpianës është shndruar në një zonë studimi për arkeolog vendor e ndërkombëtar. Janë gjetur monumente të rëndësishme të ndërtuara gjatë periudhave të ndryshme kohore, si dhe qindra artefakte që na ndihmojnë të kuptojmë më mirë tregimin e Ulpianës. Gërmimet para sistematike fillojnë në vitin 1956 dhe eventualisht është qyteti, lokaliteti arkeologjik I parë në Kosovë ku gërmohet sistematikisht. Njohëri tona lidhur me qytetin Ulpianës bazohen kryesisht në kërkime arkeologjike, por edhe në mbishkime dhe burime historike.
kronikoni I Justinionit, Prokopit Cezares, përmend Ulpianën si një qytetet më të mëdha dhe më të rëndësishme të Dardanisë, dhe ai të dhënë e përmend me rastin kur në Ulpianë goditet nga tërmeti katastrofal në që ka ndodhur në vitin 518. Pas kësaj kohë, gjithnjë si pas kronikonit e Justinionit, si pas Prokopit, Justinionit, e mërëmeton qytetit, dhe më thonë, qytetit që është rënua pëthuj se drejnë themelje, ngritet dhe jep bukurin dhe madhështin në sëtme. Të gjitha rënujat pra prej termetit I largon ka qytetja dhe ndërton qytetin prej fillimit, dhe qytetin e ri e mëron si Justiniana Sekunda. Dhe monumentet sot që shojmë në Ulpian të gjitha janë eventualisht prej kësaj periudhe. Për të hulumtuar dhe studiuar më mirë Ulpianën, pjesët e hulumtuara të qytetit, arkeologët I kanë ndarë në tre sektor. Në sektorin e parë gjendet Porta Veriore, e cila ishte hyrje kryesore brenda mureve të fortifikuara. Fillimisht portën e qytetit e mbronin dy kulla në formë drejtkëndore, të cilat më vonë përforcohen me qëllim mbrojtje me dy kulla në formë patkoj, të zgjeruara jashtë mureve mbrojtëse. Përmes portës kalohej në Cardo Maximus, rruga kryesore veri-jug dhe paralelisht nënte kalon te Kloaka Maxima, apo kanali kryesor për shkarkimin e ujrave. Në anën e majtë të portës veriore gjendej tempulli pagan me portik, I periudhës e hershme antike, I ndërtuar gjatë sundimit të Trajanit në fillimin e shekullit të dytë. Nëse analizohet mirë tempulli, ka disa elemente tradicionale romake, tu fillu prej planit, pseudoperipteral, pastaj edhe në ornamentet arkitektonike. Ornamentet arkitektonike, sidomos në zbukurimet ion kimation, pra vest edhe shigjet, aty vrejet shumë kjarë dikimi I shkollës Flavianëve, pra të shekullit parë, se vend shigjetës në disa vende përdoret gjethet, kështu që kësi lloj stilizime janë bo vetëm në kohën e Flavianëve. Mbi rënojat e këtij tempulli, rreth dy shekuj më vonë ndërtohet terma, apo banjoja publike, dhe bazilika paleokristiane. Terma e zbuluar këtu paraqet një pjesë të vogël të një kompleksi më të madh që ka shërbyer jo vetëm për higjien dhe rekreacion, por edhe si një vend takim për shoqërim. Terma ishte aktive gjatë fundit të shekullit të tretë dhe fillimit të shekullit të katërt. Në këtë pjesë gjithashtu janë zbuluar gjurmë të sistemit qendror të ngrohjes. Bazilika paleokristiane e ndërtuar gjatë periudhës së Justinianit të parë është një monument mjaft kompleks. Kjo bazilik, një anjatëshe përbët nga pjesa hyrse, narteksi dhe egzonarteksi, dy anekse tansore dhe varri një shëntori në pjesën e altarit të kapsida. Bazilika ishte fortifikuar dhe kishte katër kula mbrojtëse rrethore në këndet e saj. Jashtë mureve të qytetit në sektorin e dytë, gjendet nekropoli veriori Ulpianës. Aty ishin varrezat kryesore të qytetit që I përkasin 6 shekujve të parë të epokës sonë. Nekropoli verior, apo memoria veriore, përbët nga varret e llojeve dhe konstruksioneve të ndryshme, që karakterizohen nga rritet e varrimit me djegje të tipit bustum dhe varrim me vënje të lirë të trupit. Kryesisht janë gjetur varre në grop të thjesht, varre me dhoma të veçanta, apo me konstruksion guri të lidhur me laq. Varre të murosura me gur e tjegula, varre me tula, sarkofag guri, sarkofag plumbi dhe sarkofag mermeri. Pjesa dërmuese e këtyre varrezave kishte një takëm të pasur mortor. Të ndjerve u lieshin armë, stoli dhe enë për ushqim për të cilat besohej se do të duheshin në jetën pas vdekjes. Këtu shquhet konstruksioni I veçantë I varreve që njihet me emrin memoria, sipas të cilit
emërtohet i tërë kompleksi i varrezës. Memoria ishte ngritur në formë të drejtëkëndshit dhe ka shërbyer si varrezë kolektive e aristokracisë vendore. Brenda saj ndodheshin disa sarkofag dhe disa varre të ngritura me konstruksione gurësh. Për nga bukuria dhe monumentaliteti, prin sarkofagu unik, i cili peshon rreth 9 tonelata, i skalitur nga mermeri i bardh, i importuar nga ishulli Marmara. Nekropoli verior, apo memoria veriore, sikur se qyteti Ulpianës, ka një jetëgjatësi nga shekulli i parë deri në shekullin e 6 pas Krishtit. Fillimisht, në shekullin e parë, ishte përdorur për varrez me djegje. Në shekullin e 2 dhe gjysmën e parë të shekullit të 3, mbi varrez, ngrihet villa suburbana. Nga shekulli i 4 deri në shekullin e 6, villa shndërrot në varrez, ndërsa kompleksi i memorjes në shekullin e 6 transformohet në kish paleokristiane, një anjatëshe, me narteks dhe dy anekse. Po bënim konservimin dhe restaurimin e arkes monumentale, sarkofagut monumental, shkum deri në shtresa dhe më të sterile, qëtëm vareza me djege që shfaqen për herë të parë në territorin e Kosovës. Fjala është për varrezat e shekut të parë, dhe më thënë kemi zbuluar dhe 30 varre me djege, ta shtu qujtër të tipit bustum ose tipit me trinë. Këto gjetje dhe më thënë janë të një rëndësie të jashtëzakonshme, sepse për para thuje që dhe Ulpiana është themeluar në shekullin e 2 në kohën e Trajanit, nërsa gjetjet e këtyre varre me djege, që janë të pasura, domethënë pasura me armë, pasura me enjë qelçi, të cilat kanë shërbyer si lotore në rritjen e bajtimit të të ndjerëve, dhe këto janë tash për tash të papërsërishme, gjendën në Kosovë vetëm në Ulpianë, dhe për herë të parë domethënë dëshmohet me siguri që Ulpiana ka qenë themeluar në shekullin e parë pas Krishtit. Sektori i tretë gjendet afër rrugës kryesore, Decumanus Maximus, që e lidh portën lindore me atë perëndimore. Këtu janë dëshmuar gjurmët e ndërtimeve antike nga së paku dy periudha. Fillimisht, gjatë periudhës së vonë romake, shekujt 3 deri 4 pas Krishtit, ishte ndërtuar një kompleks i veçantë banimi me përmasa të mëdha e që ngjason në një villa urbana apo vilë luksoze brenda qytetit antik. Rreth një shekull më vonë, gjatë periudhës së vonë antike, ky objekt rindërtohet dhe transformohet tërsisht në një kompleks të madh, kishtar paleokristian, që mendohet se ka qenë selia e kryepeshkopit të Ulpianës, Justiniana Sekunda. Din që ka qenë qendër episkopale, gjykuar si pas monumentalitetit e saj, sigur edhe si pas të vëllën gjetjeve, objekteve luksoze, si që është mozaiku, polikrom, dhe vëllën, që do thasë se dyshëmea e kësaj bazilike ka qenë shtruar me një mozaik shumë gjyrësh. Pastaj është gjetë në afërsit e kësaj bazilike, baptisteri ose shqipakzimoria, e cila ka shërbyer për pagëzimin, sidomos në periudhë krize, në periudhën e antikitetit të vonë, në periudhën e shekullit të 6, ku popullata domethënë në mënyrë masive kërkon që të pagëzohet pa shkak të krizës domethënë ekonomike dhe politike që ka godit Dardanin me sulme të ndryshme të popujve barbar. Pagëzorja, përkatësisht baptisteri i krishteri Ulpianës, i takon tipit të baptisterave oktagonal, apo me plan qendror tetkëndor. Në pjesën qendrore gjendet vaska me ujë ku kryhej ceremonia religjioze e pagëzimit. Një monument kur gërmohet, hulumtohet, dokumentohet nga arkeolog, nga ne, ai mund nuk shërben arkeologjisë, ai shërben për turizëm dhe për njerëz cilët nuk janë të këtij profesionit. Me vendim të Ministrit të Kulturës, në vitin 2016, Ulpiana shndërrohet në një park arkeologjik të hapur për vizitor, duke promovuar shfrytëzimin e tij për qëllime arsimore,
aktivitete kulturore, rekreative, si dhe për turizëm kulturor. Që nga jo kohë, Ulpiana vizitohet çdo vit nga 10 mijëra vizitor vendor dhe të huaj. Gjatë vizitës në park, vizitorët pajisen me broshurat të dizajnuara enkas për ta. Gjithashtu, në të rapsirën e parkut janë të vendosura tabela informuese me shënjëzime tekstuale dhe grafike. Përveç finalizimit të parkut arkeologjik, sfide dhe më e rëndësishme mbetet vazhdimi i hulumtimeve arkeologjike, pasi që momentalisht është hulumtuar vetëm 2% e sipërfaqes së dikurshme të Ulpianës. Zakonisht të më thënë arkeologët dhe arkeologjia ballafaqohet me mungesë të mjeteve, sepse në arkeologji kur nuk kemi mjetë mjaftë. Dhe më thënë, vërtet kërkohet mjetët më dha, kërkohet angazhimi madhë, dhe më thënë, i Ministrisë Kulturës, i institucionet e tjera, të cja dhe më thënë, dhe ta beshtesin edhe materialisht, edhe moralisht, kërkimet arkeologjike. Problemi kryesor e Ulpianës janë pronat private. Pra, që se zgjedhët kjo problem, atëre ndryshe merë frimë Ulpiana. Sepse nuk jemi të lirë të gërmojmë në vendin na ku po dëshirojmë, sepse mund të hasim në probleme. Për shembull, ju mirën i vesh me pronarin e tokës, e gërmut, po gjysa monumenti është zbulu. Gjysa monumenti tjetër tash është e pronari tjetër. Ka objekti dhe gjeti të shumë transishme që ende nuk janë zbuluar. Me një ekip që ne kemë punuar vitet 80, kemë punuar 10 arkeolog, 60 punëtor, dhe kemë llogaritë se në vetëm pjesën brenda mureve të qytetit, na duhen dohon 500 vite radhazi të hulumtojmë dhe ta zbulojmë. Para mendoni sot, kur shkoni në Ulpian, ajo toka e mbulon një mrekulli. Do më thonë, ajo vetëm pret të zbulohet nga ne.